Shkohet flasim për turizëm dhe çmime dhe të gjitha ata të cilët ndoqën me shumë vëmendje prezencën e Shqipërisë në panairin e turizmit në Berlin, kuptuan që një nga temat më të rëndësishme të diskutuara ishte edhe kostoja, me të cilën jo vetëm Shqipëria, por edhe vendet e rajonit, sigurisht edhe Europa, po shkonte drejt këtij sezoni turistik, për sa i përket paketave turistike. Dhe teksa flasim për çmimet, është kjo periudha e duhur për të filluar dhe për të menduar se cili do të jetë destinacioni i radhës dhe se sa do të kushtojë për gjithë familjen. Qoftë për turizmin inbound, flasim për gjithë ata të cilët do të qëndrojnë në vendin tonë ose do na vizitojnë për herë të parë, por sigurisht edhe për turizmin outbound, për gjithë ata të cilët duan që të bëjnë një planifikim pushimesh jashtë territorit të Shqipërisë. Diskutimin e ndërtojmë me Frenkli Prengaj, operator turistik. Mirëmëngjes, mirë se vjen Krisi që jemi së bashku, Frenkli, për të kuptuar disi edhe tendencën se çfarë po zgjedhin familjet shqiptare, por gjithashtu edhe turistët e huaj në këtë periudhë të vitit. Po, për sa i përket turistëve të huaj, ne siç edhe nisët ju në fillim, pas edicionit të panairit Berlinit, ku Shqipëria ishte si vend host, pra ishte në qendër të vëmendjes, pati një background shumë pozitiv, duke qenë se tashmë Shqipëria po fillon të jetë në fokus jo vetëm të atyre turistëve që vinë me familja me shoqërinë, po është edhe në fokus të këtyre kompanive të mëdha turistike, të cilat sigurisht që sillin një numër shumë më të madh dhe më të organizuar turistësh. Ne nuk mund ta shohim për këtë vit në 2025, por se sa produktiv ishte panairi i Berlinit do ta shohim në 2026, duke qenë se përsëri kompaktohet e mëdha turistike, përsëri nuk mendojnë t'i bëjmë pushimet siç i bëjmë ne, që ku do shkojmë për pas një muaji ose pas 2 muaj, por planifikojnë avans. I planifikojnë patjetër në avans, se krijojnë paketa turistike, hidhen paketa turistike online dhe pastaj nis edhe PR-i dhe po them sa do të marrin feedback. Kështu që në 2026 do shikohet me të vërtetë se sa pozitiv ishte panairi i Berlinit. Për sa i përket shqiptarëve pastaj, sigurisht që ka një vit e ca, 2 vite që ka nisur kjo pjesa ku edhe është më së normale, ku vendasit duan shkojnë jashtë, se për shqiptarët është pak më lirë tashmë të bësh pushime jashtë një fundjavë ose 3-4 ditë se sa në jug, ndërkohë që për të huajt vazhdon përsëri të jetë Shqipëria një destinacion po themi më miqësor me portofolin se sa vendet po them të tjera klasike si Turqia, Greqia, por gjithmonë kur bën krahasime duhet të kemi parasysh edhe pjesën e cilësisë, sepse nuk mund të krahasojmë po them një plazh me një cilësi shumë të lartë Shqipëri me një po them cilësi mesatare në Turqi që edhe këtu bëhemi ne konkurrues. Patjetër. Ne kemi filluar tashmë të bëhemi konkurrues, do të vazhdojmë akoma më shumë, pra gjithmonë nuk do të na gënjejë mendja që jemi aty ku duhet edhe jemi shumë mirë, gjithmonë do të përmirësohemi sepse tashmë kemi hyrë në një ligë pak më të madhe, po themi, europiane dhe patjetër që dhe kjo vjen me përgjegjësitë e veta. Megjithëse përmendem Turqinë dhe në fakt Turqia historisht ka qenë një destinacion për familjet shqiptare për shkak të këtyre resorteve edhe çmimeve që mund të jenë përballueshme. Por ajo çfarë vëmë re nga 2024 në një raport të bërë publik nga Eurostat, duke që edhe paketat edhe nga Shqipëria për në Turqi janë shtrejtuar me 50%. Nga se ka ardhur kjo, sepse praktikisht përkthehet në numër më të ulët klientësh nga vendi ynë, por jo vetëm, dhe pastaj gjithçka është shkak pasojë. Ndoshta një krizë ekonomike që Turqia po pson rrit çmimet të ndej dhe na ndikon edhe neve, apo është diçka tjetër? Përveç këtyre krizave po them që kanë vendet e tjera, varet edhe me çfarë krahasojmë, po them se mos harrojmë Turqia pati një tërmet goxha të fuqishëm 2 vite më parë, mos u gabofsha, kështu që turizmi natyrisht do stepet në fillim, të mendojmë shumë në një vend tjetër dhe ka një ulje, pra duhet parë, vjen nga viti kaluar, 2 vite kaluar, apo vjen para 5-6 vitesh. Sigurisht që nuk do të harrojmë se ne duke qenë se Shqipërinë e kemi këtu dhe është gjëja parë që na del përballë kur flasim për turizmin, jemi të prirur, themi që shiko se po shtrejtohet Shqipëri, po të shikojmë edhe në vende të tjera është vërtet që po rritet. Duke rritur mërqënia, rritet kërkesa, duke rritur kërkesa, sigurisht që dhe çmimet do rriten. Ajo çfarë po them mua më intereson si operator turistik Shqipëri është që ka një fokus të ndryshëm ose ka një lloj të ndryshëm turisti me këto po them paketa tradicionale në Turqi dhe Shqipëri. Shqipëria e ofron pak më, le të themi, aventureske si tipologji paketash apo eksperjencash. Është diçka që ti, po them, për turistin e huaj ti vjen e shikon për herë të parë ose ke dëgjuar shumë miq ta thonë. Ne tashmë jemi në fazën ku nuk e kanë dëgjuar më Shqipërinë vetëm te The Guardian apo të ndonjë, po them, gazetë prestigjioze. Tashmë flet kushdo, flet ai shoku klasës, flet komshiu, flet kolegu i punës. Kështu që dhe është minimizuar shumë ai PR-i negativ që ne kemi pasur ndër vite, që Shqipëria një vend i rrezikshëm. Tashmë e dinë që Shqipëria nuk është më një vend i rrezikshëm, po
është një vend tepër mikpritës dhe kjo na ka ndihmuar ne që ta kalojmë këtë fazë. Dhe tashmë do fillojmë dhe ne të kemi një turizëm pak më, le themi, familjar ose pak më të rregulluar, le themi, dhe a jemi gati për këtë? Nuk mendoj që jemi 100% gati, duke qenë se ne nuk mund. Po e para fare faktori kryesor lidhet me strukturat akomoduese. Përveç Durrësit dhe Shëngjinit deri diku, zonat e tjera bregdetare nuk kanë kapacitete akomoduese aq të mëdha sa ne tani fillojmë dhe të bëjmë një turizëm siç e bën Turqia apo siç e bën Greqia. Duke qenë se kërkon këto kompanitë mëdha turistike që sjellin numra të mëdha turistësh në Shqipëri, struktura akomoduese të mëdha, kërkojnë hotele me 4-5 yje. Po marrë Turqinë sepse është më ajo standarde, më tradicionale, që duan all inclusive, ultra all inclusive, një 4 fjalë përpara all inclusive. Është tashmë i stabilizuar. Në zonën e Durrësit është tepër e stabilizuar, shumë pozitive, por përveç Durrësit, këto paketat e tjera nuk mund t'i bëjmë dot all inclusive apo që të përfshijmë shumë gjëra të tjera, sepse do dhe një pishinë të jashtme, do pishinë të brendshme, do gjithë këto gjërat e tjera të spas. Pra do palestra, ti do t'i japësh asaj familjes, po themi, do t'i japësh mundësi që të kënaqen edhe prindrit, kënaqen edhe fëmijët, pra të mos jetë e rrezikshme për fëmijët ose të mos jetë e çorganizuar, le themi, më mirë. Prandaj dhe ka këto problematikat e veta. Ama nga ana tjetër ne vazhdojmë të jemi një destinacion në trend, po themi, për sa i përket aventurës. Dhe kur them aventurë, nuk e kam fjalën vetëm për të bërë hiking në veri, po e kam fjalën edhe me këto skafet e shpejta që bëjnë xhiro në bregdet apo me parashut, apo thjesht njohja e një destinacionit të ri. I është bërë shumë dhe do të vazhdohet i bërë shumë reklam edhe rafting në Shqipëri. Ne kemi 2-3 vende ku mund bëjmë rafting, Vjosa po them. Do të ta shesësh, ne e kemi dhe do ta shesësh. Shko në vende të cilat nuk e kanë, themi drejtën, historinë që ne kemi, duke qenë pjesë shumë perandorive ndër histori, nuk i kanë plazhet tona, nuk i kanë malet tona dhe po them e reklamojnë në një mënyrë. Shesin shumë mirë. E shesin shumë mirë dhe ne do ta shesim, do shesim Vjosën, ku turistët i jepet mundësi të bëjë rafting në lumin e fundit të Egrën në Europë. Jo thjesht një rafting. E kemi nisur ta bëjmë. E kemi nisur ta bëjmë këtë punë. Është shumë pozitive, do ta vazhdojmë. Menaxhimi i vijës bregdetare dhe i plazhit publik edhe hapësirave private. Një tjetër sfidë kjo e qeverisë për këtë vit. Me sa duket do të kemi një menaxhim më të mirë nëse referohemi në mënyrë se si do të administrohet nga strukturat të cilat kanë një përvojë dhe plotësojnë disa kritere. Si ndikon kjo tek turisti huaj, i cili vjen dhe do hapësirën e plazhit publik? Patjetër që do të kemi përsëri në fokus pjesën e plazhit publik. Ka filluar të ndryshojë pak, le themi, pjesa e turistëve që duan plazh publik apo duan plazh privat, pasi duke qenë se për ata nuk është shumë shtrenjtë paketa turistike, ata thonë më mirë po e paguaj dhe po qëndroj te kjo pjesa. Për sa i përket plazheve publike, unë gjithmonë vjen mendje para 2 vitesh grup portugez kërkonin plazh publik në Ksamil. Unë nuk e dija që kishte plazh publik në Ksamil. E gjeta për i tyre. Pra varet edhe çfarë kërkon klienti ose çfarë po kërkon ti. Nëse ti po kërkon pushime luksoze, nuk duhet të thuash që Ksamili është shumë i shtrenjtë apo Dërmia është shumë i shtrenjtë. Nëse kërkon pushime të cilat nuk kanë një buxhet shumë të madh, shko në Livadh, në Himar. Shko në zonat të tjera të cilat nuk janë shumë populluara, nuk janë shumë të. Portugezët gjetën plazhin publik përpara 2 viteve në Ksamil. Patjetër në Ksamil kishte dhe ç'është interesante është që plazhi publik ishte ngjit me një resort super luksoz. Ashtu? Dhe Dhe përvoja ishte shumë e mirë. Ishte shumë pozitive. Na i pyet portugezët ku është. Ata këtë lloj turizmi donin. Mos është çështje mendësie edhe në vendin tonë presë, ne nisemi për të shkuar drejt. Unë vazhdoj të them është tërësisht çështje mendësie, pasi ti do ta ndash çado. E kemi ndërtuar neve këtë mendësi, sepse dhe vetë si popull, me gjithë këto bekime që kemi nga natyra, preferojmë plazhet me pagesë sa plazhet publike dhe i frekuentojmë. Çfarë është pozitive për mua personalisht është, po them, rregullat e reja që janë vendosur për këtë sezon turistik në vijë bregdetare është që nuk mund të marrë kushdo të hapen 10 beach bare aty me muzikë super të lartë që interferojnë njëra tjetrën, por do ta kenë, me sa kemi lexuar këto rregullat e reja, do ta kenë mundësinë vetëm strukturat akomoduese që janë me 4 yje. Dhe kjo do japë më shumë mundësi si turistëve si vendas dhe të kenë më shumë hapësira. Sigurisht fut në një kontroll, le themi, dhe një kompani apo një person apo një grup personash që kanë në menaxhim një strukturë të madhe akomoduese, sigurisht që është më lehtë për të patur dhe një beach bar. Çfarë do sugjeroja unë që të bëjmë më mirë dhe që e kemi akoma si problematik, është pjesa e përsërit, flasim te pjesa e muzikës, që jemi shumë dakord që nuk duhet të ketë kakofoni mes njëra tjetrës, por duhet të zonohet jugu. Nuk mund të thuash ti një turisti spanjoll që vjen nga Barcelona që njihet për jetën e natës, e kam thënë edhe herë tjera, nuk mund t'i thuash atij që në orën 12 do mbyll muzika. Sa i problematike vjen të kaluar kjo. Të rinjt për atë punë vin.
vinë për ta gdhirë, për ta shijuar dhe për ta gdhirë në mëngjes me muzikë në breg të detit, dhe duhet të ketë disa zona, pra zona po them si Dërmiu që njihet për gjallërinë. Përsëri Ksamili, pra nuk duhet ta zonojmë pak pjesën e, aty është problematika më e madhe për sa i përket kësaj çështje. Densiteti është më lart. Duhet të zonohet dhe të jenë disa zona dhe të dihet që këto zona kanë muzikë deri në mëngjes dhe këto zona janë më familjare dhe nuk mund të ketë pas orës 12. Pra ky është filtrat për pushimet për familjarë dhe pushimet. Nuk mund ta bëjmë tani që nuk mund të jemi ne tani konkurrues në treg dhe themi që për Tiranë shkurt s'ka më muzikë ose s'ka kjo gjë dhe mirupafshim. Frankly, megjithëse po përmendim jugun dhe sa më shumë i afrohemi verës, aq më shumë na kap një lloj stresi për hir të çmimeve që jugu ka, përveç Shëngjinit dhe Durrësit, siç the, pjesa tjetër e plazheve të jugut të Shqipërisë janë thuajse të papërballueshme për masën. Në qoftë se flasim për destinacionet përveç Turqisë, sepse Erdoani po ta dëgjoj këtë bisedë, do jetë shumë krenar për këtë bisedë, përveç Turqisë, ku drejtohen shqiptarët përmes paketave turistike, po sidomos të sezonin e verës. Italia. Jugu Italia apo e gjithë Italia. Kjo nuk vjen më shumë për shkak të verës apo për shkak të jugut që ka plazhe të bukura, po vjen më shumë për shkak të fluturimeve të lira që ka. Ta bësh një fundjavë, është tepër, siç vinë italianët të ne tashmë për fundjavë, shkojmë edhe ne te italianët, duke qenë se Shqipëria është vendi më i lidhur për sa i përket fluturimeve ajrore. Çdo qytet ka një fluturim. Niset nga Tirana 2-3 herë në ditë në sezon, kështu që është tepër i lidhur, por edhe pjesën e Europës qendrore që mund mos jetë aq e njohur, po them si Gjermania, apo si Spanja, apo si Franca, është pjesa e Çekisë, Austri, deri diku dhe Zvicër. Pra, sigurisht duke e ezauruar pjesën e Shqipërisë, pasi kemi bërë pushime dhe kemi parë Shqipërinë, është shumë pozitive të shkohet dhe jashtë edhe të njohësh kultura të ndryshme, pra jo të kemi atë, sugjerimi im do të ishte të mos kemi atë idenë tradicionale që shkojmë aty një javë në plazh edhe rrim para diellit kaq. Shikojmë kultura të reja, provojmë një ushqim të ri, provojmë një aventurë të re, bëjmë diçka ndryshe që edhe ne të shohim se ç'bëhet, dhe kjo vlen jo vetëm për turistët, por vlen edhe për ata që kanë investuar në turizëm në Shqipëri. Fatmirësisht, ata që kanë bërë investime serioze, kanë ardhur nga kanë pasur disa eksperjenca jashtë, ose kanë parë dhe shumë pozitive që shikohet çfarë ndodh jashtë, si tërheqin klientët jashtë dhe ti tërheqim edhe ne në mënyrë pozitive. Rrim tek Shqipëria. Çfarë ofrojmë, çfarë kemi zbuluar ne si risi për turistët e huaj këtë vit? Për të ofruar këtë turizmin e eksperiencës, për mos t'i mbajtur turistët e huaj vetëm resort, apo në strukturën akomoduese ku janë bujtin, agroturizëm, çfarë lloj gjëje të kenë zgjedhur? Kam përshtypjen që nëse po them do flasim për një zonë Shqipërisë, këtë vit mund të kemi një rritje, besoj që do ketë një rritje zona e Dibrës, duke qenë se u hap dhe tuneli tashmë dhe është shumë më e thjeshtë për të kaluar nga Tirana në Dibër, besoj që do të ketë një shkojmë tani në Dibër, se është e rëndësishme. Për një orë gjysmë, diçka të maksimumi një orë gjysmë jemi në Dibër, kështu që nuk kam bërë të drejtë akoma me hapjen e tunelit, kështu që ta shohim sa do jetë. Por që është tepër pozitive sepse një vend të rëndësishëm për gjatë vitit, nuk po them vetëm për sezonin tashmë, por për gjatë gjithë vitit, e zën turistët që vinë një fundjavë apo që vinë 2-3 ditë, akomodohen në Tiranë dhe duan udhëtime ditore. Udhëtime ditore për shkak edhe të transportit, për shkak të infrastrukturës, ne jemi detyruar të bëjmë Durrës, Krujë, Bovill, vendet afërta, Berat, jashtë Shkodër. Tashmë jam shumë i sigurt që edhe Dibra do të jetë një destinacion shumë i kërkuar ditor, por edhe disa ditor pastaj për turistë që duan, po them, të ngjisin majën e korabit apo të provojnë disa agroturizëm në atë zonë, kështu që mendoj që do të ketë një zhvillim Dibra këtë radhë dhe këtë vit dhe vitin tjetër do të jetë, po them, destinacioni më trend, jo me numër më të madh, por në përqindje, ndryshimin e përqindjes do të jetë goxha më i lartë se vitet e tjera. Si risi. Besoj që kjo do të jetë. Frankly, një pyetje të fundit kam unë, sepse kjo është në interes paktën të ne shqiptarëve të Shqipërisë. Meqense vitin e kaluar në nisje, në 1 janar të vitit kaluar, u liberalizuan vizat për shqiptarët e Kosovës. Kemi parë një trend së fundit, ata pushonin gjithmonë në Shqipëri, tani duket sikur nuk po pushojnë më në vendin tonë. Këtë ma thuaj ti, ma konfirmova për më hotit, nga ana tjetër ka interes nga shqiptarët e Kosovës për paketa turistike jashtë Shqipërisë, përmes kompanive tua dhe punëve që ju bëni, për vizituar vendet të tjera. Pikëpari është më së normale që me liberalizimin e vizave, shqiptarët e Kosovës të udhëtojnë nëpër Europë dhe të shojnë vendet e tjera. E kanë pasur problem, shqyqyr që erdhi që u liberalizuan dhe po lëvizin. Këtu në fakt pati një vjet, po pati një diferencë të madhe në numër, le themi, po ky nuk është problemi i shqiptarëve të Kosovës, problemi i strukturave akomoduese këtu dhe i operatorëve turistik kryesisht, sepse ajo gjë dijej dhe duheshin marrë masa dhe duhej bërë një parapërgatitje që duhet ulur
numri strukturave, apo nuk duhet të patur prishmëria aq larta, sepse është më së normale që shqiptarët e Kosovës do shkojnë dhe të vizitojnë vende të tjera, të cilat nuk i kanë vizituar. Kjo e thënë në numra, në ndryshime vitet e tjera, por si trend dhe si frym, nuk ka patur asnjë lloj ndryshimi. Ata thjesht shkojnë vendet e tjera dhe sigurisht që edhe disa ditë i bën edhe në Shqipëri. Ajo çfarë ka ndryshuar? Buxheti më shumë se sa braktisje. Jo, nuk mund të flasim, unë nuk flas fare për braktisje, sepse ideja është nuk erdhën vjet të bëjnë pushime siç i bëjnë zakonisht për 5 ditë, 7 ditë në Bregdet, ama fundjava nuk e kanë ndaluar. Problemi te rruga kombit është tepër e zënë, të dielën ne na ndodh që kthehemi nga Kosova, se bëjmë Valbon, Prizren edhe pastaj kthehemi në Tiranë, dhe për të kthyer në Kosovë të dielën është nami me makina dhe gjitha targat janë RKS, targat e Kosovës, kështu që nuk ka asnjë lloj ndryshimi apo nuk mund të flasim për braktisje të shqiptarëve të Kosovës. Ka një ulje të volumit, kjo për të bërë një rindarje të buxhetit. Një rindarje dhe çfarë është më rëndësishme që nuk kam dëgjuar të flitet zakonisht është që ka edhe një rindarje edhe brenda Shqipërisë. Pra nuk mund t'i shohim më shqiptarët e Kosovës në Durrës dhe në Shëngjin. Tashmë po shkojnë drejt jugut, duke qenë se infrastruktura përmirësohet, ata marrin pushime ose kanë filluar e kanë parë gjithë pjesën e Adriatikut, po themi tashmë shkojnë edhe drejt Jonit dhe nuk është as pak problem. Pra ka një rishpërndarje, le themi, edhe brenda Shqipërisë. E qartë. Faleminderit shumë për gjithë bisedat pozitive të turizmit. Është koha e duhur për planifikuar pushimet, edhe ajo çka ne mund të themi është që ju do zgjidhni patjetër një destinacion të mirë për familjen tuaj, por mos harroni të zgjidhni edhe Shqipërinë, teksa bëni ndarjen e buxhetit për familjen. Faleminderit. Ne shkëputemi për të rikthyer pas pak me quizin. Qëndroni me ne.